Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë publikoi sot rezultatet e testit të maturës, i cili u zhvillua me 4 dhe 18 qershor. Kryetari i Komisionit Shtetëror të Maturës, Azem Guri, në një konferencë për shtyp, tha se kalueshmëria në nivel të vendit këtë vit ka arritur në 74%, që përbën kalueshmëri më të lartë prej 90% se vitin e kaluar. Edhe këta fat, me që dhe thot është vlerësuar i sukseshëm, ne mund të konkludojmë për një standard të një besueshmërie të lartë të provimit të maturës shtetërore. Nga rreth 33.000 maturanca janë nështruar këti testi, 23.323 e kanë kaluar këtë test, ndërsa 8.159 kanë mbetur për t'ju nështruar ati edhe njëherë në afatin e gushtit. Duke e konsideruar të sukseshëm këtë test, Azem Guri tha se testi u është anulluar 62 kandidatve. Dua të theksoj se edhe këtë analizë të afatit maturës shtetërore, afatit e qershorit, do të thotë ne kemi përsëritje të testit në 6 qendra të testimit nga një paralele. Maturantët që kanë ndonjë ankesë rreth rezultateve kanë të drejtë ta bëjnë këtë brenda 3 ditëve të ardhshme, tha Guri. Masht ka caktuar 27 gushtin dhe 3 shtatorin si data për mbajtjen afatit të dytë të testit. Kallëzo.com edhe këtë vit, për të tretin vit rresht, e ka monitoruar këtë test.